Mirë dita, të doja që këto komunikim me ju ta bëja shumë herët, por kam nisur ditën me punë, duke shërbyer mëngjesin për njerëz nevojë përsëri, në lagjen time, për njerëz me të cilët nuk më lidh qeveria, as partia, por njerëzillokun radh parë. Do bëj përsëri, ashtu si të gjithë kolegët e mi në qeveri, apo kolegët e mi në parlament, që kemi zgjedhur që punën ta bëjmë drejt për drejt nga territori i prekur pas ngjarjes sismike të 2 ditëve më parë. Pa diskutim, pa pikë turpi, me dëshirën e fortë për të mbetur njeri me secilin prej atyre që është nevojë aty në kombinat apo kudo tjetër gjetkë. Nuk e bëjmë për t'u treguar njerëzve se çfarë bëjmë ne, por po e bëjmë për t'i treguar tjerë njerëzve se çfarë duhet bëjnë përpara se dalin në televizione e të konsumojnë kohën atje. Pra duke shkuar tek njerëzit e duke i shërbyer drejt për drejt atje ku janë. Ndërkohë, ende pa u bërë 48 orë nga ngjarja e parë sismike, tërmeti së shtunës, dua që në emër qeverisë t'ju konfirmoj se e gjithë infrastruktura rrugore është aksesueshme, madje e sigurt. Përfshi rrugët kryesore, rrugët dytësore, rrugët rurale, madje edhe në zonat më të largëta, urat e verifikuara dhe të tjera dhe pra arti në këtë infrastrukturë, e cila po përdoret për të gjitha shërbimet e përditshme, të zakonshme për njerëzit, si përmarrjen, institucionet dhe posaçërisht për njerëzit në nevojë nga ngjarja sismike. E gjithë infrastruktura e ujësjelljes kanalizimeve është aksesueshme dhe e sigurt. Përfshirë vendburimet, stacionet e pompimit, impjantet e përpunimit të ujit, rrjetet e shpërndarjes, impjantet e largimit të ujrave të ndotura, në zona urbane dhe zonat rurale, madje deri në më të largëta. Infrastrukturë përmes cilave po shërbehet me ujë çdo qytetar e si përmarrje si zakonisht. E gjithë infrastruktura energjetike është aksesueshme dhe e sigurt. Përfshi veprat prodhuese nën stacionet, linjat e transmetimit, gabinat elektrike, në zonat urbane edhe më të largëta, zonat rurale, infrastrukturë përmes cilave po shërbehet maksimalisht me energji elektrike çdo qytetar si përmarrës, madje çdo në punës në administrimin e këtyre infrastrukturave është në punë prej 48 orësh pa ndërprerje për çdo avari, defekt apo edhe akt kriminal, siç ka ndodhur gjatë 72 orëve të fundit në një rajon të vendit. E gjithë infrastruktura shëndetësore është aksesueshme dhe e garantuar. Përfshirë urgjencë, qendrat spitalore, poliklinikat, ambulancat, shërbimin e farmacisë, si dhe grupet lëvizshme, mjekësh e infermierësh në zona urbane e rurale, për çdo qytetar vendas dhe turist huaj që vazhdon të pushojnë në Shqipëri, që nga minuta e parë pas tërmetit, për cilin do burr, grua, i moshuar apo fëmijë, lënduar nga tërmeti apo që vuan sëmundjet kronike. E gjithë infrastruktura arsimore është aksesueshme dhe pas verifikimit 1 për 1, në çdo çerdhe, në çdo kopësht, në çdo shkollë nëntëvjeçare dhe të mesme, e sigurt edhe për arsye se ne kemi vendosur që çdo objekt i pasigurt të jetë i mbyllur duke garantuar në zona urbane dhe rurale transportin pa pagesë të çdo fëmie që duhet ndjek ditën e tij të shkollës. E gjithë infrastruktura sociale, përfshi qendrat e pritjes, që ne kemi vizituar gjatë këtyre ditëve, është e gjitha aksesueshme dhe e garantuar për çdo familje dhe çdo individ në nevojë apo të prekur nga ngjarja sismike e 2 ditëve më parë. E gjithë infrastruktura e rendit dhe sigurisë publike, e sigurisë kombëtare, pra përfshirë ushtrinë dhe policinë e shtetit, është ngadishmëri numër 1, jo vetëm për përmballuar detyrat e përditshme që kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare dhe me sigurinë publike, sigurinë e jetës të çdo qytetari, po edhe detyra tjera që kanë të bëjnë drejt për drejt me pasojat e ngjarjes sismike dhe garancitë e shtuara për qytetarët në shtëpitë e tyre apo në çdo ambient tjetër ku ata konsumojnë ditën e tyre. Pra,
Shteti, në nivel qendror dhe në nivel vendor, është funksional dhe po shërben me të gjithë fuqinë e tij, në bashkëpunim me qytetar, sipërmarrës, vullnetar, të angazhuar dhe përgjegjës për këtë situatë. Nuk ka asnjë element të kaosit, kakofonisë, neglizhencës apo moskryerjes detyrës. Janë të gjithë në punë dhe të qartë për detyrën që kanë e duhet të përmbushin. Nga zyrtari i parë i kësaj qeverie deri tek në punësin më i fundit i gjithë shërbimeve publike që janë gatishmëri dhe po shërbejnë me fuqi të plotë. Kryeministri është në krye të qeverisë e të punëve. Madje shumë më tepër në punë e në krye të punëve se çdo sejergji apo palaço politik që e nis ditën në paçeri e vijon me menaxhimin e interesave të kompanive korruptive të tij e pastaj në një restorant peshku dhe mbyll ditën në pijetore. Kryeministri po udhëheq gjithë të proces të menaxhimit të kësaj situate dhe natyrisht edhe procesin tjetër afatmesëm që ka të bëjë me reflektimin tonë si qeveri përkundrejt gjithë pasojave të kësaj ngjarje sismike që përjetuam gjatë 2 ditëve të fundit. Ministrja e Mbrojtjes, një super grua, dhe duhet ta përsëris, një super grua. Nën, që pavarësisht kushteve të saj shëndetësore, po sjell dhe lumtur në jetë një vajzë tjetër. Për pak ditë, ka 40 orë në krye të menaxhimit dhe të koordinimit të infrastrukturës qendrore dhe vendore, të emergjencave civile dhe çdo strukturë tjetër mobilizuar menjëherë që në minutat e para të ngjarjes sismike në funksion të përballimit të çdo emergjence dhe natyrisht në funksion të përballimit të kësaj emergjence atje në Qiliz tek qytetarët. Ministrja e Energjisë dhe Infrastrukturës po drejton të gjithë strukturën e krijuar dhe funksionale të verifikimit të çdo objekti privat apo publik, banimi apo shërbimesh nga pikpamja inxhinierike dhe e sigurisë në respekt të rregullave ligjore në fuqi, që garantojnë sigurinë e këtyre objekteve. Do të drejtoj e të koordinoj edhe gjithë punën për riparimin e çdo dëmi të shkaktuar dhe rindërtimin atje ku grupet e ekspertëve do të vendosin për të shpallur të pabanueshëm çdo shtëpi, çdo pallat apo jo funksional, çdo objekt shërbimesh publike apo edhe private. Një proces afatmesëm, Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës do të drejtojë të gjithë punën për një studim të plotë të tipologjisë së dëmit të shkaktuar nga tërmeti, referuar kohës së ndërtimit, të atij objekti, banesë ose jo e tillë, materialeve të përdorura për ndërtimin, zonës së ndërtimit dhe natyrisht cilësisë së truajt mbi të cilin është ndërtuar, kodit të ndërtimit në zonë urbane dhe në zonë rurale, me qëllimin e qartë të rishikimit të kodeve, por edhe të një sistemi të ri sigurimi në funksion të rritjes sigurisë dhe garantimit të çdo objekti e çdo familje që banon apo shërben në të. Pa diskutim që në bashkëpunim me Ministrën e Energjisë dhe të Infrastrukturës po përgatisim akte të domosdoshme që brenda 40 orëve që vijnë të lehtësojmë në maksimum procesin e lejeve të ndërtimit për objektet e dëmtuara nga tërmeti dhe çlirimin nga çdo tarif apo taks që lidhet drejt për drejt me procesin e rindërtimit të banesave, veçanërisht për ato familje që kanë shpërur vullnetin e tyre për të rindërtuar vetë banesat e tyre. Prefektët, këshillat e qarqeve dhe drejtuesit e tyre, kryetarët e bashkive janë në punë dhe do e çojnë deri në fund me përgjegjësi punën që ka marrë përsipër në çdo cep të territorit që mbulojnë, përballimin e emergjencës, evidentimin shtëpi më shtëpi të dëmit dhe të ndjekjes deri në fund të procesit të riparimit dhe të rindërtimit të çdo objekti. Ministri i Shëndetësisë, Ministri i Arsimit, Ministri i Bujqësisë, Ministri i Mjedisit, Ministri i Kulturës dhe të tjerë zyrtarë të qeverisë do të mbulojnë në mënyrë të qartë sipas fushës së tyre respektive shërbimet e domosdoshme të sektorëve në kushtet e normalitetit në pjesën tjetër të territorit dhe natyrisht pa më të voglin diskutim edhe në zonat apo në qarqet që u goditën nga ngjarja sismike.
Ministri i Brendshëm do të vijojë të jetë në krye të punës për garantimin e rendit kushtetues dhe natyrisht rendit publik, sigurisë jetës së çdo qytetari. Mjafton t'u them që policia e shtetit ka 40 orë që është në gatishmëri numër 1, jo vetëm për të përmbushur të gjitha detyrimet që burojnë nga përmbushja e funksionit të saj kushtetues, po edhe për t'u përgjigjur çdo ngjarje tjetër, kriminale ose jo, në çdo cep të territorit, për fshirë sigurinë e jetës në të gjithë zonën e goditur nga ngjarja sismike. IGEOM, pra Instituti i Gjeoshkencave, dhe duhet ta theksoj me forcë emrin e këtij institucioni. IGEOM do të vazhdojë të jetë zëri zyrtar i shtetit shqiptar për çdo ngjarje dhe fenomen natyror, mbi të gjitha ngjarje sismike. Është profesional, autoritar, shkencor, i përgjegjshëm, jo vetëm në monitorimin e situatës, në kushtet që jemi situatës sismike, por mbi të gjitha, për çdo fenomen tjetër natyror me cilin qytetarët përballen në këtë vend. Janë të organizuar, të qartë, të përgjegjshëm, në përputhje me ligjin dhe natyrisht çdo fjalë e nxjerrë prej tyre bart mbi vete përgjegjësinë shkencore dhe profesionale në raport me ngjarjen dhe në raport me informimin e publikut. Të tillë jemi, siç u dëshmova, të organizuar, të qartë, të përgjegjshëm, në përputhje me ligjin, kontakt të drejt për drejt me njerëzit, atje ku ata janë, kështu jemi e kështu do të vazhdojmë të jemi. Të gjithë atyre që u ka bërë përshtypje prezenca jonë në territor, pra e secilit ministër, do doja t'i thoja që përveç detyrës funksionale, secili nga ministrat mbulon në mënyrë të qartë një pjesë të territorit që ka qenë nën goditjen e ngjarjes sismike. Secili nga ne e ka të qartë territorin e tij dhe detyrën që duhet mbulojë në atë territor përtej përmbushjes detyrave tona funksionale si antar qeverie. Njëjtën gjë kanë marrë përsipër dhe deputetët e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, të cilët kanë një territor të caktuar, të cilin po e mbulojnë drejt për drejt në çdo familje me kontakt personal, shtetëror po doni dhe funksional me qytetarët e dëmtuar nga ngjarja sismike. Ndërkohë, dje shoqëria shqiptare, rendi kushtetues, siguria publike, siguria kombëtare, ligji penal, mbi të gjitha, jeta dhe prona e qytetarëve në Tiranë, në Durrës dhe deri diku edhe në Elbasan, u sfidua, u kërcënua deri në kufijtë e kaosit, që ishte një hap larg me dhumë dhe plaçkitje të mundshme, nga lajmi i rremë, fabrikuar qëllimisht nga syri.net, një media online, shembulli i gazetarisë një anshme, politike, të kapur, e në këtë rast edhe gazetarisë kriminale. Qeveria është vendosur të garantojë me çdo çmim lirinë e medias brenda drejtës kushtetuese të informimit, mbështetur fort në standardet më të mira europiane dhe më gjërë, ndërkombëtare, por kërcënimi serioz i rendit kushtetues, sigurisë publike, sigurisë kombëtare, sigurisë së jetës së pronës së çdo qytetari në këtë vend, kërkon të njëjtën vendosmëri për t'u përballur ligjërisht me lajmet e rremë, prodhuar në media, e shpërndar nga një rrjet kriminal që zoton të dhëna personale të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Dhe që dje shkaktoi panikun më të madh të evidentuar në këtë vend, që mund të kishte pasoja shumë të rënda në radh parë për jetën e qytetarëve, pronën dhe pasurinë e tyre. Çdo gërm dje në atë lajm ishte e qëllimshme dhe jo vetëm kaq, por ishte e rreme. Referimi në Top Channel, median tjetër. Referimi në intervistën e një sismologu grek që për fat keq po kërkon të bëhet protagonist me zor. Referimi në orën dhe fuqinë e tërmetit. Ishin që të gjitha të rreme. Çdo gërm në atë lajm ishte e palishme në nxitjen e panikut për lënien e shtëpive, rrezikimin e jetës së njerëzve, në ikje e sipër, po
pse jo, rrezikimin e jetës së njerëzve në rrugë, me atë trafik maramëndës që ky qytet apo Durrësi nuk e kanë parë kur. Ne jemi të vendosur që autorët e këtij lajmi të rremë dhe zotrusit e këtij rrjeti kriminal të përhapjes së lajmeve të rremë të përballen me ligjin, me fuqi 5.8 të shkallës Richter, me intensitet 8 ball dhe me tregues nxitimi të agjensive ligjzbatuse të shtetit 0/375G. Të bëjnë ç'të duan, të sajojnë sot alibin e asaj që ndodhi dje. Çdo gjë është e faktuar dhe natyrisht forca e ligjit do t'i jap fund këtij fenomeni një herë për gjithmonë. Loja me lajme të rreme në politikë është kthyer në sport, por loja me lajme të rreme që kërcënon jetën dhe sigurinë e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë do marr fund tani. Do marr fund ligjërisht edhe për një arsye tjetër, për t'i dhënë lirinë që meriton qytetarëve të marrin informacionin e vërtetë të bazuar në fakte. Unë jo, por askush nuk ka ndërmend sot dhe nuk do të ketë ndërmend as nesër. Të fal, lotët e përpëlitjet, të qarat e foshnjeve që dëgjoheshin dje në përshkallët e pallateve, poshtë në borret e tyre, e pastaj në makinat e prindërve. Nuk ka ndërmend që të fal ankthin dhe frikën e tejskajshme të prindërve me foshnjën në duar e me fëmijën prerë e më keq akoma me ata bashkë në makinë, në rrugë, me mijëra makina të tjera. Nuk ka ndërmend të fal mundin e stërmundimin e pafund të të moshuarve, veçanërisht atyre që vuajnë sëmundje kronike që me zor dje janë çuar nga shtrathi, janë transportuar në shkallët e apartamenteve në kushte tmerrsisht vështira për t'u ruajtur ashensorëve, në kushtet e një paniku ekstrem, e për orë të tëra janë sjellë vërdall nëpër autostradat e Tiranës, apo Durrësit, apo edhe Elbasanit. Nuk kemi ndërmend t'i falim. Nuk bëjmë kompromis me atë që ka ndodhur dje, dhe natyrisht, kjo nuk kalon sot, kaloj as për 3 ditë. Kush nga këta që mendon se çudia më e madhe zgjat 3 ditë, apo që mendon se do t'i dalë për Zot, cili do politikan, madje edhe ai që për 30 vite me radhë ka tentuar ta poshtrojë këtë popull, ta sundojë këtë popull, duke ngjallur frikën, terrorin dhe panikun mbi të, ta harrojnë, do të përballen me ligjin deri në fund dhe do të marrin nga ligji atë që meritojnë. Faleminderit.